طالب العلم خذ من نظمي الدررا واسمع لنصحي وانقل عني الخبر ما دمت تطلب هذا العلم مجتهدا فاخشع ولا تك كالغاوين مفتخرا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. لازيت اندروري مثل ليبري رغلا ذا باريمت تكفيرة الشيء إبراهيم الرحيلت حفظه الله تعالى. Ndërsin e kaluar kemi folur për kufrin në aspektin e trupit, domethënë që bëhet, kufrin e zemrës, kufrin e gjuhës edhe kufrin e veprave. Sonte do të flasim nga pikpamja e të qenurit i përgjithshëm dhe konkret. Domethënë kur është i përgjithshëm, tekfiri i përgjithshëm dhe tekfiri pastaj në mënyrë konkrete. Lloji i parë është tekfiri i përgjithshëm, është gjykim me tekfir në bas të tipareve të përgjithshme, i cili nuk kufizohet me një individ të caktuar. Dhe më thonë, është tekfir që thuhet mënyrë të përgjithshme, dhe jo direkt me e godit një person të caktuar me emën, po themi dhe me mbiemën. Thot, a i ndahet në dy shkallë. Shkalla e parë është, gjykimi me tekfir në bazë të një tipari gjithë përfshirës, në aspektin e fjales, në aspektin e veprimit, edhe në aspektin e bindjes. Për shembull, kush thot kështu dhe kështu është kafir. Kush e ka këtë bindje është kafir. Kush e vepron këtë është kafir. Apo citohet këtu emni ndaj personit? Jo. Po themi në mënyrë të përgjithshme. Kush e bën këtë, është kafir. Kush e ka këtë bindje, del pi fes. Kush e vepron këtë, del pi fes. Kush i bën sejgjde, idhullit, del pi fes. Kush thot Allahu është tre, nuk është musliman. Del pi fes, rrit dhe bën. Nëse është musliman, dhe pastaj e bën këtë gjë. Po ashtu thot, Allahu subhanehu e ta'ala thot, lekad kefaru alledhine kalu, inna Allahe, hua el Mesihu ibn Maryam. Thot kanë bu kufër ata, pa dyshim që thonë Allah është Mesihu, biri i Maryamës. Thot kanë bu, le katë kefara ledhine, kanë bu kufër, thot. Apo, qështja tjetër, thot, le katë kefara ledhine, kalu inna Allah e thali, thu thelatha. Po ashtu kanë bu kufër, thot, s'ka dyshim, ata që thonë Allah është një prej trinis, njëri prej trinis. Në më thonë tri zotë da i kanë bo, kanë bo kufër. Pastaj, si dhe fjallë Allah të subhanahu wa ta'ala, vërtet ata që bëjnë kufër, mohen Allah të dërguarin e ti dhe dëshërin të andajnë Allah nga të dërguarit e ti, duke thënë ne disa i besojmë e ne disa nuk i besojmë. Kush janë ta? Krishterë dhe jehudët. Disa i besojmë, disa si besojmë. Kjo ishte aspekti përgjithshëm me fjalë, bindje dhe vepra, apo? Bukur. Ta shkolla e dytë, gjykimi me tekfir në bazë të një tipari më të veçantash, po praposht i përgjithshëm. Praposht i përgjithshëm. Te e para ke fjalë, bindje, vepra, i përgjithshëm. E dyta është në bazë të një tipari të një komuniteti të caktuar. Për shembull, gjehmitjen kafira, prap nuk po thot që personi që o brenda gjehnizmit direkt s'po e përmend namën, apo? Por se pe godet një komunitet, po thot gjehnit jënë kufar, shijat jënë kufar, dhe më thonë prap po e godet një komunitet pa emër, pa në mënyrë specifike me potencu. Thot, në bas të një komuniteti, sekti apo grupit e veçantë, për shembull, hebrenjet janë jo besimtarë, do të thot, si pas islamit. Po ashtu të krishterët janë jo besimtarë. Thot, rafidit janë jo besimtarë, gjehmit janë jo besimtarë, apo? Dhe më thonë, kjo është në bas të një komuniteti. Bukur, thot Allah subhanehu ve teala, wa ma keferu Sulejmanu, wa lakin në shejatin e keferu. Thot e Sulejmani nuk bëri kufër, por djajt ishin që bërën kufër. Po ashtu Allah o zëve gjelë thot, kështu një piesë nga bitë e Izraelit e besoj. Po thot një piesë, apo që kush qysh tek, s'po e tregon. Një piesë, po thot. Dhe të qajo piesë, nuk përfshihen gjdo person.
me emën. Thot, kurse pjesa tjetër bëri kufër. Me të vërtet, po ashtu thot Fisi Themut bëri kufër në Zotin e ti qoft larguar nga mshira Zotit Fisi Themut. Kjo ishte sej përket të këfirit të përgjithshëm, vlazni. Edhe njerë, të këfirit përgjithshëm datë në dy shkallë. Shkalla e parë, fjalë, bindje dhe vepër. Kush e bënë këtë, kush e vërpërën, kush e ka bindje, është kjafir. U kry. Shkalla e dytë është një komuniteti caktuar. Dhe më thonë, mësë pari përshkon, dhe më thonë, aspektin e përgjithshëm pak ma gjërësisht pe kapë. Pastaj po zbret të shkalla e dytë, po shkon të një komunitet. Apo, po halo është e përgjithshme. Po thush gjëhmit jenë kufar, rafidit jenë kufar, hebrenjet, të krishterit jenë kufar. Po e tregon këta. Mirë po, nuk po e specifikon personin. Kjo është tekfiri përgjithshëm. Për shembull, keni me një për shembull vllazni. E një host të caktuar me një hutbë me një ligjërat. Thot kush shkon te varri. Thot ai është kafir, kush e adhuron varrin është kafir. Kush lutet te varri është kafir. Atash kur shkon te një person e shet te varri tu i ngrit durt. A i thu me njëherë kjafir? Jo, se nuk e din. Ndo shta i përbën dua për varin, nuk përkërkon për i varit, dhe me thonë du të me po dalimin. Para të arsuje, regulli për gjithshem, jo do mës do shmërisht i bije në gjdo aspekt personit në fjallë. Nuk i bije gjdo herë. Ka rast e i bije. Për shamëll, nëse thua hebrenit jem kufar, gjdo hebre është kjafir. Zdiskutohet ajo. Po ka raste caktuara, ku jenë brenda muslimanve me një grup të caktuar, nuk e din, jenë brenda ati grupi, ati sekti, dhe nuk quen si kjafira, jo gjdo persona, po flasim për muslimant. Ta shi kemi tekfirin konkret, tekfiri për gjithshëm u kry, ta shi kemi tekfirin konkret që përmendet me emën, bukur, është gjykimi me tekfir mbi një personë. Për shembull, të thuhet filani ka bë kufër dhe përmend emrin e tij dëshmi për këtë është fjalë Allahu subhanahu wa taala. Thot Allahu subhanahu wa taala fesajadu illa iblis aba wastakbara wa kana min al-kafirin. O përmend emri iblisi ka emër. Iblis, shejtani. Një është kryesori është iblisi. Dhe thot fesajadu illa iblis. Dhe nuk bëni sejdë kur tha me engjëve, apo, thot përullin në sejtë dhe për ademet, ata nuk u përullin, ata u përullin përveç illa iblis, thot i cili nuk deshi u tregua me ndje madhë dhe u bën nga qafirët, nga mosbesimtarët. Këtu u përmend emni, të këfiri konkret. Po ashtu Allah zëve gjelë, thot, Allah ka dhënë si shambull për ata që bën kufër, gruan e Nuhut dhe gruan e Lutit. Me emën, apëshe. Me emën. I bëntejmi e thot të këfiri për gjithshëm, është si kur kërcnimi për gjithshëm, i cili nuk nën kupton gjykimin me të këfirë mërë të veçanë që shtam. Të një personi konkret, deri sa ti prezentohet, thot argumenti, ku në atras braktisës i ati argumenti bën, kufër, jo do mos dëshmërisht, të këfiri për gjithshëm e kap mërë specifike personin, po flasim për, a shpiguam një javën e kaluar që thëmë që kufri ndohet po ashtu në kufrin asli, në kufrin në origjin që është, dhe në kufrin që pasi ka qenë musliman, ka pas islam, ka bo rridda. Po, dhe më thonë dalon meselja, e parës dhe dytës. Ky, a ka nevoj për ngritit argumentit dhe lëzni? Ka, s'ka. Kufrin në origjin që e ka. Ha? A ka? Nevoj, qa për mërë me një? Jo. Për shembull, a ka nevoj, unë me shku mi angrit argumentin në krishterve dhe judve, që mi u thonë, kur thot për shembull, dikush që filoni është krishter, është kafir. Ha, ka dalë në kriti argumentin. A lejot me thonë kështu? Jo. Sepse ai në asëll është kafir. A në asëll, a e vetë për thot që unë si e musliman. A e vetë për thot që unë si besoj Kuranit. Në si besoj Muhammed dhe sësën, që apë të vynë ty, mi angrit argumentin. Ka dalem mes këti personi cilë në asëll ka kufër dhe këj personi cilë, thot jë musliman, po bënë vepra të kufrit ato po shirko që nuk e dim. Dhe ka këj dalem.
është ajo barriera apo që ndon edhe Shejhu Uthejmini rahimullahu taala. Thot ai po ashtu thot Shejhu Islam Ibn Temje, ajo që mund të verifikohet lidhur me këtë është se një besim mund të jetë kufër siç janë thot besimi xehmive, të cilët besuan se Allahu nuk flet. Xehmit çto e kanë? Allahu nuk shihet në jetën tjetër, kufër i qartë. Thot, por me gjitha të disa njës mund të mos e din se kjo është kufër. Qa me botash? Ku si rezultat thuhet në mënyrë të përgjithme se ai që e ka këtë besim bën kufër. Por jo personi për njerë me bo qafir. Se nuk e din. Se lefët thënë, kush beson se Kurani është i krijuar, thot është qafir. A do thot gjitha person që thot bo qafir për njerë? Jo, duhet ngritja argumentit, mi asë sharu. Ka dalë o ti, që e du bo, që e du fulti, a din që të nëzër për fiz kjo, o se kom ditë vëllaj. Kush beson se Allah nuk shiet në jetën tjetër, është kafir po ashtu. Thot, për nuk gjukot me tekfir me një person konkret, deri sa të prezentohet argumenti me gjmullë fetava 7.619. Kush do, mjë këthuj bazës, mjë këthuj burimit e ka në me gjmullë fetava. Ndërsa Shej Muhammed ibn Abdul Wahhab thot, është e njohur çështja e gjykimit me tekfir mbi një person konkret. Kur ai ka një bindje e cila është kufër, me shrast thuhet, kush e ka këtë bindje është qafir. Mirë po thot, ndërsa nëse është fjala për një person konkret, atë nuk gjykohet me tekfir derisa ti prezantohet argumenti, në çrast braktisë se argumenti të bën kufër. Kjo hyn tek çështja e udhur bil jahl, arsyetimi me ignorancë. Që një pjesë ulemave të Saudis e kanë që nuk e arsyetojnë. Një pjesë, jo kretë. Edhe i shojmë disa fetava, disa vlasnit Shqipnis që i postojnë, që si të bënë shirkë për njerë, a i delpi fjesëtojnë, sa arsyetojnë, heqë. Që argumenti? Argumenti është që Kurani ka arsyetit i ka zbritë edhe mos ka nevoj më arsyetu. Këta me vla. Këta lë. 50 komunizm në Shqipnit i këtë pasë. 50 komunizm në Kosovë. E dhe që ke feja është, së të e ditë njëri. E po menën që është të feja. Qysh përbën që a firë dhe? Po ka fetva, unë së po thëmë që s'ka fetva. Po ka bimjen. Me gjithë respektin, ka bimjen. Kjo pjesë e ulemove që se bën të këfirë që e arsë sujeton me gjahen, edhe një për tyve është Shejhu Islam Ibn Temje dhe Shejhu Muhammed Ibn Abdul Wahhab. Që nëse nuk din barierë e fuqishme është arsyetimi. Pastaj, kemi thonë çdoherë që puna e arsyetimit me gjahel, është çështje e gjërë ma shumë se sa, për mja qitë pikën. Në disa vende mund të mos arsyetosh, në disa vende duhet të arsyetosh, se zdin. Ka raste një dispozit e caktuar zdihet, qaj e dispozit me një vend dihet. Me një vend për shambull të osulin, apo ku e dihune çështjet e shirkut, nuk i din, se është rrethi ku muslimant jetojnë, është rreth sufi, që shkemi boti këtë qafira? Me dhe kretin qëta qafira? Kështë pa drejtësi. Se din njerëzit, o vla, nuk e din. Nuk mirën shablon senet, me qitë postime në për Facebook, qitë një do të disa fetava, për shamëll të e imë me të dave, fetavat e nejdit, që janë edhe hajde tash bëni qafira këtë musliman. E po qëtu tekfiriunët i kanë bo kretë, kretë këto, që me fetavat të ulemave të nejdit, i kanë keq kuptu, i kanë keq komentue, disa mesele kanë mujtë me gabu edhe ata vetë, edhe kretë bëni qafira tash. Qasaj rrugë mund është më shkuti, që është i rëzikshme është kjo, nuk është hajgare. Pastaj thot, çështje tjetër është degët e kufrit dhe dëshmit për to. Thot, kufri ka degë të shumta, të ndryshme me zvete, të cilat qëndrojnë kundrejt degëve të imanit. Ka degë të kufrit vllaznie dhe degë të imanit. E qëto baza, qëka i kanë? Degët e kufrit, qëka i kanë bazën? E kanë bazën e kufrit. Pusht. Degët e imanit, qëka i kanë? Kanë bazën e imanit. Shto degët e kufrit janë mëkatet, që rjedhin nga baza. Veprat e mira rjedhin nga baza e imanit, e besimit. Bukur. Pra, si kurse gjitha ibadetit janë degët e imanit, atër dhe gjitha mëkatet janë degët e kufrit. Rënja,
Rënja që është e një peme, është kufri. Rënja një peme tjetër është imani. Çka del prej kësaj, çdo gjë e keqe rrjedh prej kufrit. Çka del çdo gjë e mirë rrjedh prej imanit, që është. Dhe këto rënj ku janë te zemra. Te zemra, imani dhe kufri. Bukur. Dhe gjitha mëkatet janë dek të kufrit. Lidhur me këtë dëshmojnë argumente nga libri Allah, suneti pejgamberit alayhi salatu wassalam, dhe thot, të cilët i vënë në pa imamët studios nga ehli sunet. Thot Allah zhjel, wa men lem jahkum bima enzel Allahu, fe ulaike humul kafirun, kush do që nuk gjukon ma ata që ka shpallur, ata janë kafirun. Qfar kufri? Thot i bëntemi në mesin njëzë, ka të tjilë që posedon një dek prej dekve të imanit dhe një dek prej dekve të kufrit apo të nifakut. Ka mundësi një person me pas një dek të imanit dhe një dek të kufrit dhe akoma me qëndru musliman? Ka mundësi, as ka mundësi? Që më thëni? A ka mundësi, as ka mundësi? Ha? Qysh? Me pas kufrit vogël e në... Të lutë na. Se dhe kufri vogël është prej bazës e kufrit pushtë. Mëkatet e mëdhaja kretion, mëkatet e vogla të mëdhaja kretion prej poshtit. Dhe më thonë, a e ka një mëkat të madh, por një të mko ka dhe vibrat mira. Atër këqyrët, që kjo dig, që është e kufrit, a është dig e kufrit që e nëzjerë prej imanit, a që nuk e nëzjerë prej imanit? Nëse nuk e nëzjerë, a e ka më është musliman. Bën zina, vjedh, thot pasha babën, pasha nonën, është kufri vogël. Po nëse i bie si çdo idhullit, është kufër i madh. Del vivës, e rënon besimin, apo? Thot, ndërkohë që quhet musliman, siç theksoi Imam Muhamedi, ai ndodhte jetë musliman, ndërkohë që në të gjendet kufri që është më i vogël se kufri që e përjashton njeriu tërësisht nga Islami, siç thënë sahabët Ibn Abbasit dhe të tjerë thanë, kufër më i vogël se kufri i madh që ky ajet. Mos gjykimi me listë Allahut është kufri më i vogël se kufri i madh. Dhe të kur ka folën lidhje me fjalën e Allahut, që shtam wa man lam yahkum bima anzal Allahu fa ulaika humul kafirun, kush nuk gjykon me ligjin e Allahut sipas asaj që ka shpallur Allahu, thot ata janë kafira. Suretul Maide ayati 44. Po ashtu Ibn Kaimi thot gjykimi me atë që ka shpallur Allahu është prej degëve të imanit. Gjykimi që ka shpallur Allahu shariatin me gjykim me shariat, çka është? Është degë e imanit. Gjykimi me atë që nuk e ka shpallur, do të thonë që me një aspekt që nuk gjykon me atë çka ka shpallur Allah, çka është dege? Kufrit është. Dege imanit është me gjykim me shariat. Dege kufrit është mos me gjykim me shariat. Dhe thot, siç dëshmojnë edhe hadithet, lidhur me këtë siç është transmetuar në librat e Buhariut dhe Muslimit, hadithit se ende përcjell Abdullah ibn Amr, se pejgamberi sa më ka thënë, ai në të cilën gjenë këto katër cilësi është munafik. Është munafik. Kush i ka katër cilësi është munafik. Dhe thot çfarë? Thot ndërsa ai që i ka njërin prej tyre konsiderohet të ketë cilësinë i faku. Në një kur i lihet thot një amanet të rathën, kur fletë thot gënjen, kur i e je besën thot e thyen, dhe kur ka ca fytët, që ka bëhet? Pëlcet, thot. Kur ka ca fytët, pëlcet. Që të janë katër cilësit e munafikut, që i banë, i cituam. E që fa një faku është kjo, kush i ka katër cilësit? Një fak në vepër, që nuk në zerë pifes. A është munafik, që që ka potencua Allah në Kur'an, se ata kanë me qenë në deregje, në shkollën, më të urtë të gjehnemit, a fletë për këto cilësi? Jo. Sëpse kjo është i vjeprës. Aje që është e zemrës që Allah subhanahu wa ta'ala fletë në Kur'an për atë kategori. Po ashtu thotë në librat e Bukhariut, thotë si babul muslimi fusuk, e kitaluhu kufër, thot qarja muslimonit, është mëkat, qitaluhu, luftimi i ti është kufër, me luftu një musliman. A është kufër dalje nga feja? Me vrani musliman, a është dalje nga feja? A është dege kufrit kjo? Dege kufrit, atë nëzirë nga feja? Jo, por se gjuna shumë i madhë, gjuna shumë i madhë, ku shëvret një besimtar me qëllim, Khalidën fiha. Allah zhjel thot që ka me shku në gjenem për gjithmon. Për hershëm. Djetarët, kure kanë komentuar, kanë thonë që
është për qëllim shumë ka me qëndru në gjenem, por se do të del për gjenemit për shkak se është musliman. Po ashtu thotë Muhamedi a.s. transmeton Buhariu dhe Muslimi, mos hiqni dorë nga përkatësia atërore, mos hiqni dorë nga përkatësia atërore, me thonë që kjo so baba jam, unë këtë fis jam, apo ko e di unë, thotë, sepse kush heqë dorë nga përkatësia, ndaj atit ka bërë kufër, ka bërë kufër, qëfar kufëri? Kufër të vogën, është dege kufrit, që nuk nëzjerë nga feja. Pra në këto hadithi i dërguar e Allah s.a.s. përdori fjalën kufër në kuptim të disa gjunaeve, mëkateve, për shkak se ato janë degë të kufrit, për shembull, kjo është kundrol përdorimit të fjalës iman në kuptim të disa ibadeteve, për shkak se ato janë degë të imanit, thot pejgamberi s.a.s., turpi është prej imanit, prej degëve të imanit është, dhe thot veshja modeste është nga imani, është degë e imanit, dhe aditit e tjera që kanë këtë kuptim. Ibn Kaimi po ashtu, thot, kufri vlazni ka bazën edhe degët. Ka bazën edhe degët. Rënjën, do me thonë, edhe degët. Bukur. Pra, si që janë degët e imanit, ashtu dhe degët e kufrit janë kufër. Si që janë iman, degët e imanit, edhe kufri, degët e kufrit janë kufër. Turpi është deg e imanit. Mirë po thotë, mos pasja turpi, qka është? Qka është? Deg e kufrit. Pastaj thotë, sinceritetin në fjallë, qka është? është deg e imanit. Gënjeshtra, qka është? është deg e kufrit. Falja namazit, qka është? është deg e imanit. Mirë po mos falja namazit, është deg e kufrit. Po ashtu thotë, agjërimi, qka është? është deg e imanit. Mos agjërimi, qëka është? është degë e kufrit. E pas të i shikohet, të lënë si namazit, a është dhe prej bazës kufrit kjo? A hinë direkt të baza kufrit të madhë, që të nëzjerë nga feja, nuk të nëzjerë nga feja, ajo mesile, e gjonë, që sunë ja qesim fundin. Apo, bukur, pas ju konstatua kjo atëherë, këtu janë disa qështje të rëndësishme. Degët e kufrit nuk janë në të njëjtën kategori vllazni. Sepse ka degë e kufrit që e cënon direkt zemrën edhe del pifis. Ka që janë degë të kufrit që janë mëkate të mëdhaja, kufri i vogël, por nuk e cënon zemrën. Thotë sepse në veprimin e disove prej tyre njeriu bën kufër të madh që del pifis. Dësa në veprimin e disa veprave, kufriateve, të vogla, e cëla kje për shamot që je përmendëm prej degëve të kufrit, që nuk nxerë për fis? Sinceriteti është degë e imanit. E kundër të është degë e kufrit? Gënjeshtra është degë e kufrit. A nxerë për fis? Jo! Ibn Kaimi thot, degët e imanit janë dy lojesh. Ato që përbën nga fjalet dhe ato që përbën nga vepra. Dhe thot, gjithashtu edhe degët e kufrit janë dy llojesh. Aleikum selam po përkat. Edhe një herë, degët e imanit janë ato që përbëjnë nga fjalët edhe nga veprat. Po të njëjtën gjë edhe degët e kufrit janë që janë nga fjalët dhe nga veprat. Bukur. Ka nga degët e imanit të përbëra nga fjalët që me largimin e saj shkakton largimin e imanit. Gjithashtu ka nga degët e imanit të përbëra nga veprat që me largimin e tyre shkakton largimin e imanit. Kështu është çështja edhe me degët e kufrit të përbëra nga fjalët dhe ato të përbëra nga veprat. Ku siç bën kufër nëse e flet fjalën e kufrit? Ai është degë e kufrit. Nëse ti e flet, është degë. Por se e cënon edhe zemrën. Nëse shon Allahun, është degë e kufrit. Degë. Po e cënon zemrën e cënon. Bjerë poshtë imani, për njerë. Nëse thua Allah është tre, bjerë poshtë. Nëse i bje, kjo është prej fjalëve. E prej veprave, miro se gjde idhullit, miro se gjde varit, kjo me shkel Kur'anin, kjo është prej degëve të kufrit, dveprës, mirë po të nxerë për fes. Gënjeshtra është prej degëve të kufrit gjuhës, po së të nxerë për fes. Apo, me vra një musliman, është prej degëve të kufrit, po nuk të nxerë për fes. O është gjuna shumë i madhë, mirët shëriati me to.
ki mu dënun ditë gjykimit, po po flasim a del pi fis. Jo, s'del pi fis. Pastaj thot, kështu është çështja edhe me degët e kufrit, të përbëra nga fjalë dhe përbëra nga veprat, ku siç bën kufër nëse e flet fjalën e kufrit me zgjedhjen e tij, apo çe? Se ka raste nëse imponohesh me shallon e zëvëgjel, ta qëtë kaloshin kuk apo altin në kuk, shkavi, edhe ti thot, ose mohoje zotin, ose komet vra. Nëse e mohon, bindja jote e zemrës është që nuk e mohon ti zotin, po jetu e mohu veç me gju, bindjen e kita ka Allah. Në këtë rast, je i arsëtum të ka Allah, zëvëgjel. Njështë të bën kufër edhe duke vepruar një dek të kufrit si që është sejgjën dhe i statues apo në nëqmimi mushafit, po ashtu çështje e dytë është, thot tek ai që është prezente një nga degët e kufrit, nuk ja largon atij emërtimin me islam, megjithse nuk e meriton emërtimin me iman të plot. Personi mund të jetë musliman, ka degë të imanit, disa vepra të mira, por se ka dhe degë të kufrit. Ky person nuk e ka imanin e plot, sepse na e dim që ahlus sunneti e ka bindjen që imani rritet dhe paksohet. E këtë person kur bën gjunoje, imani nuk i plëtsot. I bjerë imani. Se gjunoje ja cenon, ja dopsën imanin, ja zbret imanin, ja zvoglon imanin. Po ashtu thot autori libri duke konstatuar dhe shpjeguar lidhur me këtë qështje, Ibnul Qayimi thot, këtu kemi një parim tjetër cili thot, fakti që të njeriu gjendet një degë imanit, nuk nën kupton që ai quhet mu'min, besimtar plëtsesht. Po qka quhet? Musliman, nuk është mu'min, po është musliman, nëse bën gjunat më vaja. Kemi shtjelluar në tabelat, apo? Por, edhe nëse ajo që gjendet të kaj quhet iman, po ashtu fakti se të kaj gjendet një degë kufrik, nuk nuk kupton që aj të quhet qafir, edhe nëse ajo që gjendet të kaj quhet kufr. Sikur se fakti që të një njeri mund të ketë një pjesë të dituris dhe nuk mund të quhet alim, apo? A mundet për shkak të mundesh me ditë një mesele, më mirë se një hoç. Një mesele. A mundesh më qyti hoç? Jo. Po çaj hoxha shumë mesele din, por një mesele nuk e din. A mundet më qyti ignorant? Jo. Është hoç. Po çat mesele s'pëdem. Mund duhet me bë dallimin mes kësaj. Po ashtu thot, sikurse fakti që shtam që te njeriu gjendet një pjesë e diturisë, nuk nën kupton që ai të quhet dietar, dhe tek ai që gjenden një uri dhe rrët disa qështjeve të fikut, apo mjekësis nuk nënkupton që ajtë të quet djetari fikut apo mjek, kjo nuk e ndalon që dega imanit të quet iman, dega një fakut të quet një fak, se dega kufrit të quet kufr, me këtë përmbyllit kjo trajtes, dhe me këtë përmbyllit kjo trajtes, Allah edhim në smiri, dhe në takimin e radhës me, gjykimi lidhur me kufrin e madh, dhe vepruesin e ti lidhur me jetën tjetër, subhanike Allahumma, وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك الله يشفر بلافته